Prokuroria Durrësit ka përfunduar hetimet për çështjen e tërmetit të 26 nëntorit të një viti më parë. Institucioni akuzës ka dërguar për gjykim 16 të pandehur. Në dokument, thuhet se hetimet janë kryer për 7 ndërtime, shembja të cilave më 26 nëntor 2019 i mori jetën 23 personave. Nga hetimet e kryer rezultoi se tërmeti ishte një fatkeqësi natyrore, por plotësisht i parashikueshëm. Në 7 objektet në të cilat pati viktima rezultoi se ato ndërtime kishin probleme jo vetëm në cilësinë e materialeve të ndërtimit, hekurit dhe betonit, por edhe në drejtim të zbatimit të rregullave, të normave dhe standardeve në fushën e ndërtimeve, si dhe për shkak të kryerjes së ndërtimeve dhe shtesave pa lejen e organeve kompetente. Po kështu rezultoi se këto pasoja kanë ardhur dhe si shkak i kryerjes në kundërshtim me ligjin apo mos kryerjes së detyrës nga inxhinier zbatues, mbikëqyrës dhe kolaudator të këtyre ndërtimeve, por dhe nga nëpunësit shtetëror dhe publik të ngarkuar me kontrollin dhe mbikëqyrjen e tyre. Bazuar në hartën e mikrozonimit sismik të vitit 1985, disa zona të rajonit të Durrësit kategorizohen si zona me intensitet sismik 9 ball dhe si të tilla janë ndër zonat më të rrezikuara në vendin tonë. Të dhënat e rrjetit akselerometrik, pavarësisht se kanë regjistruar vetëm 15 sekondat e para të kësaj ngjarje, konfirmojnë që tërmeti rën përkohë me rrezikun e parashikuar në studimet sismike. Konkretisht, kjo do të thotë që ndërtesat e projektuara dhe të zbatuara në përputhje të plot me kriteret teknike të projektimit dhe kriteret teknike të zbatimit në fuqi në vendin tonë mund të pësojnë dëmtime lokale në element strukturor ose jo strukturor, por duhet të rezistojnë pa u shembur nga një ngjarje e tillë sismike. Pra ky hetim zori në pa një sër problematikash për sa i përket cilësisë së materialeve të ndërtimit, në disa prej objekteve cilësia, rezistenca e betonit dhe hekurit të përdorur rezultoi të ishte e dobët dhe jo në përputhje me kushtet dhe kriteret e projektimit dhe zbatimit. Ndërtimi i kateve shtesë gjithashtu, që është vërejtur në disa prej rasteve, ka rritur masën e ndërtesës dhe sforcimet në katet e poshtme të strukturave për rjedhoj rritjen e forcave sismike që kanë vëpruar gjatë tërmetit të 26 nëntorit të vitit 2019. Referuar raporteve mbi kushte geologo-ingjinerike të shesheve të ndërtimit ku kanë qënë ndërtuar objektet, është konstatuar se themelet e ndërtesave kanë qënë të mbështetura në tabane me formacione geologjike me karakteristika fiziko-mekanike mjaft të dobta dhe me prezencë të lartë të ujrave në tokësor. Sa më sipër, në këtë raste për ndërtimin e ndërtesave shumëkaqësh domosdoshme marrja në konsiderat dhe realizimi i masave përmirësuese të posaçme me qëllim rritjen e aftësisë mbajtëse dhe shpërndarjen uniforme të ngarkesave në taban. Akuzat për 16 të pandehurit përfshin vrasje nga pakujdesia, shpërdorim detyre, falsifikim dokumentesh dhe shpërdorim i tokës. Më konkretisht nga ana e organit të akuzës, janë dërguar për gjykim në funksion të çështjes penale numër 2466 viti 2019 të pandehurit. Ramiz Shehu, i akuzuar për vrasje nga pakujdesia 8 herë, Neviana Isufi, për falsifikim dokumentesh, Abdullah Osmani, vrasje nga pakujdesia 2 herë, Rushdi Xheka, vrasje nga pakujdesia 2 herë, Arben Isaku, shpërdorim detyre, Aldo Dakoveli, shpërdorim detyre, Artur Tërziu, falsifikim dokumentesh dhe shpërdorim i tokës, Artur Çela, shpërdorim detyre, Klajdi Lame, shpërdorim detyre, Flamur Gjuzi, shpërdorim detyre, Albrem Qetka, shpërdorim detyre, Skerdi Bello, shpërdorim detyre, Artenis Malko, shpërdorim detyre, Dëshira Qato, vrasje nga pakujdesia, Arben Qato, shpërdorim detyre, dhe Kujtim Hasa, i akuzuar për shpërdorim detyre. Gjithashtu, Prokuroria Durrësit ka vendosur pushimin e ndjekjes penale për veprën shpërdorim detyre për shtetasit Defrim Celami dhe Ahmed Doda.